Allò. Ho ensenyat? Ja, dona un minut. Ioni Gaspar. Që shikoni live në News 24, akuzojnë firmën për përfitim në tenderat të paligjshëm, firmën Sali Lari. Avokati pe studio ligjore jurisprudenca, ne së fundmi kemi marrë përsipër përfaqësimin dhe mbrojtjen ligjore të disa prej banorëve. Aktualisht mbas konsultës që kemi bërë me banorët dhe pasi kemi parë komplet dokumentacionin, kemi vendosur t'i drejtohemi prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar me një kallëzim penal ndaj institucionit të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, si dhe shoqërisë Sali Lari, e cila ka përfituar këtë tender për të cilin ne mendojmë dhe kemi dyshime edhe për mënyrën se si është fituar ky tender. Kallëzimi penal është depozituar në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Nuk mundet dhe kemi dyshime ashtu sikur se thashë edhe në lidhje me përfitimin e këtij tenderi. Banorët kanë që në vitin 2006 presin të legalizohen banesat e tyre të ndërtuara edhe më herët. Nuk kemi asnjë VKM shpronësimi apo as edhe një lloj procedure të ndjekur nga ana institucioneve ligjore në lidhje me shpronësimin dhe kompensimin e banorëve. Janë procedura të cilat janë të ndjekura në kundërshtim me gjitha dispozitat ligjore. Kemi dispozita të shumta ligjore të cilat mbrojnë të drejtën e pronësisë, duke filluar nga Konventa Europiane e Drejtave të Njeriut, kushtetuta, dispozita specifike në lidhje me të drejtën e pronësisë, të cilat janë shkelur në mënyrë abuzive dhe të hapur ndaj banorëve, duke ju cënuar në mënyrë të drejtpërdrejtë të drejtën e pronësisë. Mund të flasin edhe vetë banorët, duke qenë se atëherë, siç e tha edhe përfaqësuesja ligjore e cila ka marrë në mbrojtje kauzën tonë, sigurisht, është një procedurë e cila ka shkelje. Banesat e tij janë ndërtuar që në vitin 2000, ndoshta edhe më herët, ndërsa procedura për legalizimin ka nisur në 2005-2006 dhe ka është kthyer përgjigje për skualifikim në procesin e legalizimit para një jave ose më saktë 30 ditë para nisjes së shëmbjeve në këtë zonë. Ne nuk kemi kundër projektit dhe kemi thonë mëse njëherë, ne duam që projektit të bëhet, por duam që të ketë edhe një loj respektimi ligjor, pra të meren masat e duhura adeguate që të vihet në ndim banorve të cilve u preken banesat. Si pas kreut të arrëshës, zotit Berberi janë 684 banesat të cilat afektohen, preken, prishen, të shemben nga ky projekt. Nga sheshi Shqiponia, deri në Shkoz. Nga këto janë 114. Të legalizuara. Këto mund të marrin, mund të përfitojnë qoftë metra katrorë si me presidentin e 5 majit, por qoftë edhe vlerë monetare. Por, se çfarë ndodhë me banesat e tjera, me i numër relativisht shumë të lartë, me mbi 560 banesat tjera, ende nuk dihet asgjë, Ministria e Infrastrukturës, ARSH, Bashkia Tiranës, qoftë, nuk ka dhënë asnjë lloj shpjegimi në zyrat e institucioneve të ndryshme diskutohet kjo çështje, sigurisht e pasi nëpër media dalin dhe thonë që do marri masa, do trajtohen një mënyrë ose një tjetër dhe nuk do kemi precedentin e mëparshëm siç ka qenë në zonën e Astirit. Por deri në këtë moment, banorët e Lapragës, nga sheshi Shqiponia deri tek lumi Tiranës, ku afektohen mbi 100 banesa, asnjë nuk është njohur qoftë me një plan të bashkisë, nuk është njohur qoftë me një urdhër të ARSH-s dhe ne kërkojmë pra një VKM më të posaçëm, që të merren masat adekuate të duhura, që nesër mos jemi edhe ne si zona 5 majit që të mbesim qiell të hapur. Është një precedent i rrezikshëm ajo që ndodhi në 5 maj, më i rrezikshëm ajo që ndodhi në zonën e Asirit, ku ende sot janë dyerve gjykatave banorët atje. Pra, që mos të bëhet e njëjti ngërç, e njëjta situatë, e njëjta kasaphane në banesa atje, duam që para se të nisin shëmbjet, të merren masat adekuate dhe më pas të vijohet, askush nuk është kundër projektit, unë dua vetë projektin, unë lëviz vetë në krye qytet, dua edhe unë që të bie Tiranës për 7 minuta rreth e për qark, si thot ministri Valluku. Por kostoja që na kanë ofruar është shumë e lartë. Unë që se them janë afërsisht 700 banesa, të bëjmë një logaritje. Në një banesë mund të jenë 2 ose 3 familje. 700 banesa i bien afërsisht 2000 familje që afektohen pra nga projekti Unazës Madhe. Dhe 2000 familje kërkojnë zgjidhje, 2000 familje duhet të strehohen diku. Dhe mos trajtohen me bonus e raj nga bashkia, qoftë krye familjari dhe pjesëtar të tjerë të cilët jetojnë në atë banesë jo. Sigurisht është kallëzuar kadastra, është kallëzuar edhe kompania e cila
ka përfituar tenderin, e shpjegoi mjaft mirë Orgesa, përfaqësuesja ligjore, dhe shkeljet të cilat janë bërë. Nuk respektohet sot e drejta e pronësisë, nuk respektohet e drejta qytetare, pra shkelen të gjitha konventat, të gjitha ligjet shqiptare, po shkelen me të dyja këmbët në Tiranë. Dhe jo vetëm në Tiranë, por jemi edhe në të gjithë Shqipërinë që po shkelen të gjitha konventat. Sigurisht unë i bëj edhe një tjetër apel, i bëj thirrje të gjitha institucioneve vendore e qendrore, të vinë, të dialogojnë, të diskutojnë, të japin një zgjidhje, më pas të vijojnë sërish projektin e Unazës së Madhe. Nuk kemi kundër. Pati i fundit që duhet të lironi shtëpitë dhe a mendoni që do të keni të njëjtin fat si 5 maj se edhe banorët e 5 majit kanë protestuar, por në fund fare nuk kanë një zgjidhje nga bashkëtetëra. Sigurisht ne nuk e bëjmë veze me dy të kuq. Edhe ne do trajtojmë njësoj si banorët e 5 majt. Kjo është e sigurt. Protesta është një mënyrë demokratike për të shfaqur paknajsinë. Ne... Ky është pretendimi i banorëve të zonës së Laprakës, të cilët në SPAK kanë kallëzuar penalisht firmën Salillari. Linja do të kaloj tani në emisionin Me Zemër të Hapur. Revis linja për ju.